Përshëndetje për shikuesit e emisionit Një kafe me Labin, përshëndetje për shikuesit e Koavizionit. Si çdo të diele, tradita jona është bërë që në 12 takohemi bashkë dhe ta sjellim më të mirën për shikuesit kudo që janë, bashkë me njerëz që ju po i dëni, po i çmoni, po i respektoni, po i adhuroni. Çdo të diele po mundona që t'i kem musafirët të e veçantë, sidomos gjatë emisionit Një kafe me Labin. Flasim shumë çka për përjetimet e tyre në shtete, por edhe në anën tjetër për prurjet e reja, cilat po vinë sa i përket muzikës, por duke mos i harruar asnjëherë sepse edhe sa i përket muzikës, por në anën tjetër po vinë me një frymë shumë bukur edhe shumë të re, po mbi gjitha edhe po bëhen shumë shpejt këngë të hite. Unë sot nuk e di si do t'ja bëj, për shkak se unë e kam një mikesht timen, mikesht shtëpis, po e cila është edhe e dashur ndoshta shumë për ju. Ka marrë zemrat e shumë shqiptarëve, kudo që janë nëpër botë, nëpërmjet zërit dhe nëpërmjet këngës së saj. Është kënaqësi e madhe në pjesën e parë, në Një kafe me Labin, sot bashkë me mua është Shkurta Gashi. Vështë që kena me kallë në gashtë sot. Faleminderit Labin, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, për gjithë teleshikuesit e juaj. E di që është Ramazan, ndoshta s'kan me pi kafe këtë të diel me ne, po besoj që ka me shku koha, sepse ata vërtet ka nevojë për informacione, sidomos kur dihet këtë ditë Ramazani. Unë e di që shikuesit sa të pak edhe ata cilët janë mësuar që t'jenë bashkë me Një kafe me Labin edhe ata cilët faktikisht e agjirojnë janë bashkë me ne, po ne besojmë dhe urojmë që sa të pak me neve t'i kalojnë blim 3 orë të emisionit edhe t'ja lehtësojmë në anën tjetër. Besoj dhe uroj që një të diele të këndshme edhe relaksuese ta kenë edhe ata në shtëpitë e tyre. Unë e di që sot në kuadër të emisionit Një kafe me Labin kemi me folë shumë çka për udhëtimet, për përjetimet tuaja në vendet ndryshme të botës, shëtitjet e tuaja, përjetimi jut në anën tjetër, kthimi në Kosovë, çka kishe dashur për një vendi që të sjell deri tek Kosova këto. Por paraprakisht unë po të uroj edhe po të përgëzoj për shkak që kënga dhe videoklipi dul, edhe u prit kogja mirë, pat një rritje edhe të klikuesve në anën tjetër, por mbi gjitha nuk është me rëndësi klikimi, sa është me rëndësi kënga për mu dëgjua edhe mu vlerësu. Faleminderit shumë që komplimentove këngën. Me thënë drejtën, unë gjithmonë kam thënë edhe e thamë merite e këngës gjithmonë është e kompozitori. Merite e neve këngëtarëve është gjithmonë pjesa se qyshe e këndojmë. Unë do doja përzemërsisht falenderoj Flori Mumajesin, i cili tash sa vite kujdeset për projektet e mia dhe që do të vazhdon për kujdeset dhe jemi duke përgatit një album. Kënga Do mbjetoj është një këngë dhimbje dashurie, e keni ndëgjuar një tekst shumë i mirë, me orkestrim shumë të mirë, ashtu siç dim Flori. Edhe kam marrë komente të mira për këngën. Kënga është realizuar gjithashtu me videoklip Maxi në Tiranë, kurse përveshjen është për kujdes Valdrin Sahiti. Falenderoj shumë për veshjen e bukur që më ka kriju. Një pjesë do doja të falenderoja mikën time Leonora Reshani në Zvicër, që ajo për kujdeset për veshjet e mia markave të ndryshme, sepse ka ma shumë kohë edhe mi porosit gjanat. Gjithashtu grimire dhe flok që mi ka rregullu është Njomza, saloni Njomza, që u bon mo 15 vite që përkujdeset për mu. Ka qenë kjo e gjithë ekipa që është përkujdes për këtë këngë dhe mendoj që ja kemi boj zmetin për me qenë e suksesshme. Një vjet ka që në intervista s'ki jep. Për vitin e rit kam pa shikues të di të Opla Be Party, po mendoj kështu, dhe me tonë edhe në gjendje që shke qenë dhe Opla Be Party, mos kof shkur, me kam smut, po në intervista që një vjet shkurtën nuk e kemi pa. Pse shku, çka ndodhi kja? Ti e the ma herët që na gasht kena me kall, edhe ndoshta është kjo një jo arsye, po ndoshta me ditë gjithë populli dhe gjithë shikues që Labi nuk bën dallime për njerëz që një. Unë jam vërtet një mikeshe jotja familjare, ku dihet raporti jam me motrën tënde Agnesën, po që ndoshta muj me thonë gjatë krejt karrierës tam, studio është intervista e dytë që e bojnë ana dy bashkë. Se shpesh herë komentet edhe
fjallë cilat i kanë thonë jo, me shkurtën, jo, kjo. Kishim dash me bo diçka, faktikisht asnjëherë, je i vetmi që i përkro ata që punojnë. Ndoshta edhe unë kam pak dembele, s'kam punu, edhe kjo ka qenë arsyeja ndoshta edhe që s'm ke ftu ma herët. Mirë po, e dini edhe agjentën tem që shune e kam, ma tepër jam jashtë, si sa jam këto, e pa mundur të më rrinë gjitha emisionet edhe më bjen keq që ndoshta si ku përgjigj ftesave televizioneve tjera ose të emisioneve tjera, shpresoj që të vi, po gjithmonë të pas parasysh që kam çka të prezantoj ose çka të flas. Okej. Kimeti, për ndrysh është Kimi, syardeska jeme. Edhe që kishim thirë syardeskën tash. Hajde, Kim! O, ta zemrën syardeska që po më pëlqen sot me që peshje. Sa t'kan dashur unë ty dje, njësoj me ndonë, Edhe sot, tu luta, por ishte ko. Laj, badejava, laj, ka koll këtu e. Mirë si kjo është zemër. Mirë si gjitha zemër, po më pëlqen shumë veshja jote. Këtë veshja, vdi kush më ka bo, e ke lejta shatri. Po, i lëshin dur. A doni me pi langjet tangos, qaj a kafe? E di që tangoja i ka prodhimi është vendor edhe faktikisht i ka gjitha shijet edhe të mirat. Në anën tjetër do gadan qaji i cili e kam edhe afër vetës e për ndryshe është edhe qaj vital që s'paku një me pinë dite mjafton dhe me thonë për me mbajt edhe vinë edhe gjitha. Po, që kiko ka për mulla. Koka për Po që 2 javë jo mratu e pi qëta. Me më po në emisionin e parë që shumë konë, dilsha pi kuadrit. Edhe në anën tjetër, kafja e di që zakonisht emisionin Një kafe me Labin nuk bën pa kafe, po mbi gjitha unë kisha dash që mu solidarizu bashkë me shkurtën sot, bashkë me gjitha ata cilë kanë Ramazan. Se zakonisht janë mësu, domethënë, me emisionin Një kafe me Labin që unë zakonisht e kom respektu, domethënë, pa marrë parasysh, cilat do fest, unë faktikisht për emisionin Një kafe me Labin jam solidarizu gjithmonë me ta, ju ku mu ruma të mire. Ani juve zoti ka bull, unë e pja bi do langje mi marrë me veti për iftar, pra shkurta. Për iftar. Jo që langje pas ke boll aty. Ta shte ja marrë ftofta. Ftofta. E zemër mos harron edhe një qaj, se kam nevoj pak. Qërë ndëgjam, veç këto përbina, veç ajronin, se ne ajron jo gërë që kuj kena, kreti kena këto. Ato jënë për ty, këto jënë për mu. Okej, dhe me thonë këto jënë për mu, ato qajin, ajronin, krejt të natë përjashtë. Po, krejt, ta bëj edhe i drejt, bra. Prit një mre, prit, se ti të me të hati po më do këtë më njerë, shpejt më mikë kështo. Ju dja që unë këthejna, punën në i këferci. Prit një minut, shkurtën e kam sëtë. Nuk e kam që është e jemi ata është zëvën më së ngucë. Jo, ta me së ngucë, ha më qovë mesaj, qka mi ngucë këto, e mirë. Kjo është e vetë mja këngëtarë humani që se bënd të madhe është anima njerëzve. Unë e di që shkurta ka një mu shumë njerëzve që ka nevoja, vazhdojnë mjë ndimu, po kur njerëz ka dash më bu publike dhe unë sot ju falenderoj nga zemra. Shkurta, bravo qoftë. Faleminderit zemër shumë. Qo, kuq pak. Dhe më thonë, s'ki najsen tjetër, jo. Po që këtë t'ja martë pëjta shumë kur du foli vetë. Okej, unë këtu e tha, dhe më thonë e tha Altina për erën e parë, nuk i dash kur publike, nuk du me hy ka jo. Të kur qka feq, për shkak se të shaj nalë ty, krejt qka ki kontribu dhe qka kontribon, unë e di fort mirë, jam pjesë e jotja, jam pjesë e familjes tonë dhe e di dhe më thonë qka ki bo, për kon ki bo edhe qysh ki bo krejt të natë, se nuk e mendon veç atë anën edhe pozitën veç tonën. Nuk e mendon pare që i merë për koncertit dhe me investu veç të vetë vetja, po ki ditë ku me investu dhe ki investu të se cili që ka pas nevoj. Kështu që për atë qështje nuk du me diskutu, se e di që nuk dënë për me diskutu edhe nuk du me diskutu. Okej, bashkëpunimi me Florin, qësh po shkon? U bon do vite, dhe më tonë, prej kongës, e cila thuja që pat një kogja sukses dhe pse dull në atë kohë qësh dull demo, dull edhe pasandej, dhe më tonë dull edhe konga jote originali, u këndu në anën tjetër, gjitha po me Florin të kanë ecë kogja mirë që më përru. Më kanë ecë mirë fakt për shkak se Flori e ka gjithë atë formulën që ka mund për shtatët, edhe me të vërtet është i vetmi
që mu ka sjellë ndryshe edhe që e kom dash qatë ndryshim të vetja. Mos të flasë për aftësitë e tij muzikore që ai ka, edhe na ka lidhë edhe pjesa tjetër që unë e kam shumë mik. Flori është njëri shumë i dashën për ata që e njohin e din, nuk kam nevojë me fol. Ndoshta duket ndryshe prej ekranit, po me të vërtetë në realitet është komplet njëri tjetër. Njëri që i vlerëson këngëtarët, kolegët, vokalin, është shumë punëtor i madh. Gjithashtu edhe aftësia e tij nuk mungon. Unë po ndina mirë, do të vazhdoj prapë me punu me Florin, projektet e radhës janë thuja se gati, edhe ti e din Lab që më ka bërë gjithmonë kritika, hajde bë kangë, kështu që muj me thonë që thuja çdo 2 muaj e kam ka një kangë, falë Flori Mumajesit dhe komplet ekipës ti të Ridoc, kështu që kam ju lutë me kangë tash, po me kangë të mira. Po me kangë të mira, me gjana të bukura dhe interesante, por në anën tjetër edhe me dueta, po? Me duete, po. A dhe me zbulu diçka së ta jo? Ti e din që të ti absolutisht nuk kisha ngëru edhe kisha zbulu, po nuk është definitive, është si bised, po ndoshta ka me qenë diçka interesant këtë verë, nëse vetëm realizohet, një kangë ndoshta për herë të parë shkurta me një reper. Okej, me cilin reper nuk po e zbulojmë tani këto momente, apo e zbulojmë tani këto momente, unë e di reperin kush është, kështu që... Na kemi shumë repera të mirë, edhe ndoshta edhe vetë gjuha jonë po t'inglon bukur, edhe kështu që unë kam dëshirë me ba me që ato që është planifiku, po gjithsesi cili do që t'jetë, kish me qenë e mirë se ardhën për mua, besoj edhe për t'jetë. Okej, po e lojmë, më thonë, nuk po e zbulojmë kush është. Edhe pse e dim, po s'po e zbulojmë kush është. Unë e di që ki punu edhe vazhdo me punu, edhe me mbrami, edhe me koncerte, edhe me darsma, edhe me krejt tona të më thonë shkurta asnjëherë nuk o ndalë. Por kisha dashur me të pyet kur je jashtë, do më thonë, jashtë vendit. Edhe mas jemi të pjesa aeroplanit edhe jashtë vendit edhe po shkojmë shpesh herë të bjenë me qenë edhe kur kthehesh do më thonë në Kosovë. Edhe shkel zbret për aeroplanit edhe zbret në Kosovë. Çka mendon mas pati shkurta? Çfarë ndjenja është e shkurtës? Ndjenja është shumë e mirë përderisa unë kam familjen këtu rrethin. E kam ndjenjen edhe të mirë, e kam ndjenjen edhe të keqe, ndoshta për vetë faktin që nuk kemi shumë kushte të mira ekonomike, kur fillimisht kur dal për aeroportit edhe ishon njerëzit të lyp, aja është pjesa që mas shumë të mu më prek, edhe nuk isha dasht asnjëherë me pa këtë gjendje shtetin tonë, edhe pse dihet që jemi një shtet me fillime të reja, nuk kemi shumë vite pavarësi, mirë po mendoj që do punohet shumë edhe mos të ketë kësi raste. Për ndryshe njëna shumë mirë. Mira, okej. Besoj dhe uroj që kanë me punu, edhe inshallah punojnë, e di që jemi në prag zgjedhjeve vish me datën 10. Unë nuk du të kem emision Një kafe me Labin, për shkak që votohet atë ditë, gjithçka, por mbi gjitha besoj dhe uroj që vota e çdo qytetari shkon në vendin e duhur, edhe të njerëz të duhur, por mbi gjitha njëherë për gjithmonë edhe institucionet edhe ata njerëz që ne si qytetar i japim votën që faktikisht qatë votë që i japim mos ta keq përdorim, por të mendojmë domethënë edhe për shoqërinë, të mendojmë për neve si shqiptar, të mendojmë për kushtet e çdo familje që ka nevojë në Kosovë, për shkak se ne e dim. Është një stres që ndoshta e ka shumë luksin e madh, po është një stres që nuk e ka as bukën të shtëpia. E kjo besoj dhe uroj që mos më ndodhë dhe të ketë një ekonomi shumë atë mirë dhe ma të zhvilluar në vendin tonë. E thash për shkak se jemi veç paraprakisht domethënë në prag zgjedhjeve, jo në dielën që vjen domethënë veç janë zgjedhjet. Okej, Kim, hajde Kim se sa foli për vota që produktet vendore me knaqe. Me çdo prishe iftarin.
Po. Edhe që ky keqapi abit, ky ka vizin e për këtë Evropën, çakollon. Apo, super. Dhe më thonë është klasi e madhe ku edhe në Zvicër dhe në Gjermani e gjithë ka e ki, dhe më thonë edhe barabart me këto keqapat e tjerë që janë dhe më thonë evropianë. Kështu që është mirë kur prodhohet në Kosovë dhe shitet dhe më thonë edhe jashtë vendit. O sa mirë, po më vjen mirë, nuk e pas nga ditë, po më vjen mirë edhe inshallah ndëgjoj sa ma shumë kësi raste. Inshallah, krejt, veç to me mujtë me na hek vizat. Shto që api lipim nga votat. Zemër, e di që ndoshta ju mundon këj fakt i vizave dhe na mundon gjithve, mirë po nuk është gjithë shka dhe veç të marim vizë dhe të shkojmë atje, se nuk është edhe atje që she mendojmë. Jetën që e banë në Kosovë nuk e banë mas një shtet tjetër, edhe unë besoj që ata që jetojnë në Kosovë dhe kur shkojnë atje nuk kanë me gjithë vetën, jam shumë e sigurt, mos nismi të gjuha, të familjar, të punësimi, mirë po thjesht është mirë që bëhet lëvizje, takojmë familjar ose pushime, po jo që pa tjetër bëhet liberalizimi dhe dalim gjithë jashtë. Jo me dal jashtë, është qëllimi jonë është me dal, me vizitu, me pa ndryshime, do më thonë, jo, se vetë fakti që jemi shtu në gojun, edhe... Po, të pengon fakti se jemi mbet na dhe është shumë e vërteta aja që po thute, po. Inshallah. Po. Unë kisha thonë që edhe me marrë vizën, më sëre shumë një 2 javë dhe këtem. Jo, ku është kjo po të thënë, qka... A po të thënë qdo javë? Po po kam qef edhe mame një marë, krejt. Edhe mame. Ne, se bes t'ju marrë shumë kosh, kur ta më vje mirë që ki qef pjesë emisionit tonë. Faleminderit ty shumë, faleminderit edhe për shërbimin. Ju lutem. Ej, ciao, Shiema. Ciao! Ciao, ciao. Beijo para você. Ciao. Okej, shkurt. Po ja nisi udhëtimeve tuja të shumta. Po ja nisi mas parti me Zvicrën. Përjetimi i shkurtës në Zvicër. Në Zvicër unë udhëtoj çdo javë. Edhe me ta drejtën, jo që e kam fobi, po në kohën e fundit kam fillu pak me marrë një farloj traume në shembull në pjesë kur ka turbulenca. Turbulenca. Edhe më kapi një emocion parësit, kur hyna këto, kur e pash aeroplanin, thashtë i thëmë labit, a ka më si dalim pjesën tjetër të bëjna interviste, se po kam frikë pak. Qëre, dëgjom, nëse ki një me frikë edhe turbulenca, na muj me ndru edhe vendin, dalim edhe dika tjetër, kështu që pa pik problemi, po që dënë, kështu, kur ka turbulenca, a mundësh me folë, s'mundësh me folë? Jo, foli shumë kur ka turbulenca. Turbulenca folë shumë. Foli edhe piskat shumë. A talëshoj studion për me levizë? Talëshoj studion me levizë dhe po po. Piskat shumë. Edhe unë udhëtoj zakonisht me menaxherin tem Ukën. Edhe ai zi çka më bëu din, shkurta që qetësu, mirë është, në rregull është. Unë ke trupin ja bëj zi të kapa. Jo, e di shkurt që... Jem e ndihshme shumë. Ka qenë interesant përjetimi jonë, sidomos në Turqi, që nuk harrohet asnjëherë. Ajo ka më mbet, dhe më thonë, si një kujtim, ndoshta një përvojë jashtëzakonisht e keqe, ku në fakt na kthehemi dhe u lidh gjithçka, po e tregoj ndoshta edhe për shikuesit, që këtu për herën e parë. Në fakt, sa ishim në aeroplan, kthimi e xhirum pjesën e emisionit Oplabi Party, edhe Genci Etnon, apo Etno Angel, Gens për Elvukaj, ishim gjithë në aeroplan dhe merë telefonin edhe bën një foto, një selfie edhe nga bën gjithë grupit. E thotë, okej, ndoshta mundet me konë kjo fotoja e fundit prej neve edhe e bën foton edhe momentet dhe më thonë stabil aeroplani gjithë shka dhe më thonë veç një moment s'kemi li gjo veç ku ka bo puf të poshte, turbulenca ekstreme. Unë veç e di që kam këthy kryt kur shkurtën veç e kam pashet lëpëra që atje e këshyra bigin ku qka me pa bigit veç ja nisi mu kuqit me dore me kome me krejt sa në dhe mërshme, kështu që fillojnë turbulencat më doja dhe më thonë edhe pse turbulenca pat në anën tjetër kjo këfill, po me bigin kush mu këfill qatë turbulencë jom qu, jom shku hapërsera, ka dalë, naljo edhe pse ndoshta i kisha edhe vetat stresin e kisha atë paniken, por në bigjita dhe më thonë u lidhë fotografia e Gencit, gjithë shka dhe më thonë. Ka qeni përjetim që unë nuk e arrej labi, ato me thonë drejtën unë e kum pa deken me sy, adim për një moment e kum ditë që është fundi,
Edhe vetëm ka dalë para ftyre Genci me telefonin e tij ku tha po e bëjmë një fotografi, tha se kjo ka me qenë fotografia jone e fundit. Tha kemi mu mytë gjithë. Edhe Genci na si shoqëri e njohim që Genci nuk fol hajgare të tilla. Po. Genci është shumë i matën. Po, shumë i matën edhe wow, thash ja ka një zemra. Din? Po. Ndoshta të kish me qenë Adnani, Sofia në këtë rast. A i fol sene të tilla. Edhe ato e këm pa vetën që po vdesim me të vërtet gjithë, edhe ka fillu më hupën ndjenja. Nuk e këm një ma trupin tem. Qoftë e shkume, e harume, e inshallah s'na bjen mu përsërit ajo. Po, kena mu ndalë të Zvicra. Okej, përjetimi jëtë me Zvicrën, me Zvicrën përgjithësi. Unë e di që një periudhë shumë gjatë, tjetës e ki kalu atje, e kalon atje dhe sot e kësaj dite, ku fakt ka qenë shtëpia jote e dytë, një mënyrë në basë Kosovës, përshka ketu kogja gjatë, edhe ke qenë kogja gjatë. Pse Zvicra? Qka ka Zvicra? Po, për herë të parë këmë shku që aty lave, edhe i kam dëgju edhe tjerë që jetojnë jashtë, thojnë që atë vend që e viziton mas pari, që a i vend ka më të pëlqy, që atë vend ku e pinë mas pari ujin. Po. Kështu që vendi i parë që unë e kom vizitu në Evropë është Zvicra. Më ka pëlqy për vetë faktin që Zvicra është e vogël, ka shumë shqiptarë edhe të njëjtën kohë unë e kom pasë shumë familjarë atje, ku unë një kohë kam qëndru të djali Agjes, që sot është kryetari komunës në Obiliq, Kastriat, Gjafer Gashi. A i ka jetu në Zvicër edhe është këthy për shkak se ka thira dhe o në luft, dhe është këthy përfundimisht në Kosovë. Edhe kjo ka qenë arsyeja që e kam qëndru atje, për shkak të familjes edhe të rrethit që unë e kom pas, po edhe për shkak të hapësirës edhe të mundësive që ne ka dhënë në Zvicra si shtet, të pas parasysh që ka shumë diskoteka. Pa. Ka shumë diskoteka dhe ne kemi pas mundësi me punu në drejtimin muzikor, me mbrëmjet tona. Kjo është arsyeja që kom qëndru më shumë. Okej. Javën e kalume i kisha Ledri në emision dhe tha Ledri që i vetëm i vend nuk kisha mujtë me jetu kur në Zvicër. Qaq strikt, qaq pastër, qaq sendet jo në vi, nuk i di mu. Edhe bari tha me rëvu me ra shi, atje bari ka që ki që me pa. Këtu të na me rëvu me ra shi, tha edhe bari tha o me lëq. Në pak dhe me tonë ka përjetime, ka njerës dhe me tonë shumë që e flasim punë dhe me tonë pastërtisë së sendeve dhe me tonë, kështu që kishe jetu në Zvicra. Unë, edhe qysh, labi na kretë njerës jemi të njëjtë. I vetëmi sen që na dalon një me tjetërin është shia. Po. Kështu që unë për vete e du Zvicrën si shtet, du gjithë shka që është në Zvicër, qysh funksionon Zvicra, edhe unë a di që a kësha thonë, nëse besh më pyjtë qka kështë dash me përru për Zvicre, unë kisha dash të kretë shqiptartë që e në Zvicrë edhe Zvicran mi pru në Kosovë, jo në nacionalitetet tjera, vetëm Zvicran edhe shqiptarë. Pse? Edhe kisha dash të kretë shqiptartë e Kosovës mi marrë mi që në Zvicrë. Edhe kisha ba një kontratë për 20 vjetë, spaku, 20 vjetë, edhe kisha mujtë me vrejtë ndryshimin që ishba në shtetin e Kosovës. Okej, dhe me tonë qëta. Dhe me tonë, kërkesa që ka kishë bo shkurta, është dhe me tonë që i kishë qurë Zvicran, i kishë sjellë në Kosovë, bashkë me shqiptarë të Zvicrës. Unë të bia ta, të bi këta, na i kena kretë senet e mira, të mundshme. Kështu që unë kisha dash që ata njerës me i pru këtu. Me i pru këtu edhe me na ndërtu shtetin. Edhe na me shku me shiu pak atje. Me shkurt për Zvicra shkojmë në Gjermani. Në Gjermani, labi. Unë e kam vlla në Gjermani, jeton në Hanover me familjen e vetë. Shkoj se jam shumë e lidhë me vllain, me qikat e vllaut, me konatën gjithashtu, po shumë shpejt, do më thonë 2 ditë 3 edhe ma shumë s'më i menajt. Pse? Një ditë e ka lej kështu me shopping, një 2 ditë edhe në rri me fmit. Nuk e di, në Gjermani kur shkoj e një vetën ta man gërbet. Ka shqiptar shumë, po e dina që Gjermania është shumë e madhe dhe njerëzit jenë ma të shpërndan.
sa të mëj me kry mbrëmjen në Gjermani edhe më këthy, qoftë në Kosovë, qoftë në Zvicër, nuk mëj me nejtë. S'mundesh me ne, interesant është. E një vetë në gurbet, ama. Se unë kam shumë rreth në Zvicër edhe... Ando da jere me kënunaj kongë, kur je në Gjermani, kur je vetë, për shemull, hinë në hotel edhe kënunaj kongë, pasit gurbet, për ta qërmollit ta marrë kështu. Jo, se kom pas stres më po gati. S'kom pas ku... Për naj kongë për gërbetin në shkurt. Po, unë këndoj kongë shumë për gurbet, se vjetë që unë kënej live edhe kënej popullore. Ka shumë kongë që kënej për gurbetqarët, vërtet ata meritojnë edhe unë e kam një lutje për krejt njerëzit këtu që jem, kur të na vinë ata t'i presim mënyrën më të mirë të mundshme. Sepse vërtet ata mërzitën, vujnë shumë, edhe sa herë që unë udhëtoj që shkoj për Kosovës pa marrë parasysh çfarë shteti tjetër, edhe kur isha familjarët të kajt edhe ata që e udhëtojnë, ku nuk i shohin këta tjerë, po isha unë pjesën e aeroplanit, edhe mërzitna shumë për ta. Kështu që lutje për krejt, t'i respektojmë shumë se me të vërtet ata po na mbajnë gjallë dhe na kanë majtë. Po, unë për e tam kryesisht edhe për du me ju drejtu një me, se i kom thonë shpesh herë, i kom thonë edhe shikuesve, gjithmonë jëmë konë bashkë me ata cilët faktikisht nuk e dojnë ato se i di edhe të mirat edhe të këqijat edhe qka dojnë edhe qka nuk dojnë. Nuk ka takim bashkë me bashkëdhetarët, nuk ka takim dhe më thonë që i bëjmë bashkë me diasporën shqiptare, që nuk thot na musafir në Kosovë, musafir në për vendet ndryshme. Kështu që me dash zoti që një farë ne, si Kosovarë, si Shqiptarë, përgjithësi që jemi, jo vetëm të Kosovës, por Shqipërisë, Maqedonisë, Malit, Zije, kur të vinë diaspora që mos mi bo mundi që janë musafir, po janë shpinë të tëre, janë vendin e tëre edhe janë pjesë e këtij vendit. Dhe më thonë që ajo, e dyta, fjalla që kisha dash që kur mos mund përdor, edhe kur mos me përmen në jere, që ata e urejnë me shpirt edhe nuk e dojnë është fjalla shatësi. Ata e di që është dashni, është krejt sandet e mundshme, po ata nuk e marrin tash si na që pëjtojmë me u drejtu është shatësi dashni, po e marrin si ofendim. Kështu që qëto dyjat jonë prej meje, kështu që i përmendi edhe për të nësoj vazhdimisht në kuadrë të misionit. Okej, ku po do më shku? Prej cilin vend po drejtohem? Isha një... Kisha nejtë dhe Zvicër. Jo, e di që te kisha nejtë Zvicër, po... Po, her pas hire kam dëshirë dhe shkaj gjithmonë, të pakten 3-4 herë në vetë, sezonale që bëj shopping, është Italia, në Milano. Milano në du shumë. Dihet për çka e du. Dihet për çka, baba e di. Ne mundësit mi ble markat ma të mira. Ma të mirat edhe me trendet ma treja që dalin, i ka Milano. Edhe Leonora, gjithashtu shoqja e bën komplet aranjmanin, qysh kemë shku, rezervimi në hoteleve dhe gjitha këto. Ajo në ndihman shumë këtë pjesë, të pas parasysh që e din edhe gjuhën italiane dhe në Itali njëna mirë shumë kur shkoj në Milano. Okej, e përmende Italinë... Po jo pjesë tjera. E përmende Italinë, e përmende Milano, po ti nuk e din gjuhën italiane, po gjuhën zvicrane, gjermane e ki mësu? Shkurt shumë gjatë, ta vëdin? Me thonë drejtën labi e kuptoj shumë, gjermanishten, edhe me fol ma pak. Se nështë ta edhe nguraj adin, kër e ditë dikosh, edhe thamë, unë e përgabaj. Edhe nuk e foli hak Deutsch, po Svicër Deutsch adin. Po, zvicran. Qashtu që i kam dëgju tjetë, jo që i kam kry na i shkolla tje. Pak, po më marrë vesh, po. O, shumë interesant se zvicrant, ata bashkëpurë zvicrant që janë, e ka një gjuhë shumë interesante, edhe shumë interesant që krejt nacionalitetet cilat jetojnë në Zvicër e din që nuk janë bashkë zvicran, pse qatë gjuhën e tëre që e folin nuk mundet bre asë një me mësu edhe me t'i nglu që ashtë që shë thojnë ata, shumë interesant e që kjo.
Unë s'pëja s'keq, se në Zvicër mos me ditë Shqipen jetë keq. E mirë kja. Okej, e di që kena mu këthy, do me thonë, me njëre mas edicionit lajmeve, përshkak se i kemi lajmet orës 12:30 bashkë për shfikuesit e Koavizionit, kam betur edhe shumë qka për të biseduar bashkë me Shkurta Gashin, sepse ka edhe vende tjera cilat nuk i ka të regu, për në anën tjetër, pse jo Shkurta të t'na kanë dënë edhe live, se pak sa, edhe në anën tjetër edhe videoklipi vjen, kështu që shumë qka të ke emisionin Një Kafe me Lapin. Përshëndetje për kolegë në studion e lajmeve.